Просто чекал. Че челци. Што ме речилки шефи, ме дикме. Мир мен зеси гафор. О, шеф, а е мир. Мир, фалдет, а по шове ти афлайта? По, мир, мир. Ча е ту прито? Спо челет бе шеф, а чел че ти чушто ме дикме. Спо челет, а? Ме дрес че крит, а хунг си замрë ма плоса ме саба. E ke qelë këtë tjetërën? Kë që qelë? A jetë e po? A, s'kom këshyrë, kënej shefëm e që to, kom këshyrë. Këshyrë me këshyrë se më plasë e sarë me t'kallë zutë i qërë. Që që kje që kënina, këshyrë dhe mësëm. S'muj për detën e me pësëm që qelë në dyrë. Qërë? Vesh një herë, për e këshë qelë në dyrë. A, e mësova, shef. A, e mësova, dhe. Edhe djem, pa e mësova. E par dje, par që dje, prome, par prome, par që prome, prome, par prome. Po haraj, shef. Po haraj. Qërë që qëllët, vetë qëllët, vetë pulla më rëgjime prek? Po e prek që apo së qëllëke? Kush hamomin e kalon më në shto? Vetë që lonë kërë që shta s'kallëzojnë kush asë qysha. A, shef e di. Qa e din? E di kujna? I kujna? I hakis. Që e pa ke? Qaj që tirin telefon prom? Që tha e bita boj general me ndreq. U, ha, kia që tha me boj general. Shish, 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 shish. E, mërë shef, mërë shef. Po, valla, që si e ka? Qilë që të taj pas kalon. Pa qysh, valla, legend, je. To dhët me boj general. Nga për. A për? Dhët me andru filtirat e ules, filtirin e naftit, filtirin e ajrit. Dojtë mi janë rrugë gurët në të katërt, të parët atë dronat. Dojtë mi qitë ule në rrugë si shvejcive, edhe ule normal mi janë rrugë ulen. A po merë vesh? Edhe me këshyri instalimin më skona i gabim, në gjonaj tel tjetër mi janë rrugë e veç. Hinë, hinë, hinë. A për janë nisëm, shë? Po, po, hinë, hinë që. Merë atje ato dizhanë që. Qërë ku është aja atje? O, shef, e pruna. Midja ke po. Shef, o, që kemi mirë lobre? O, zot, të të vrafë, po që shmi mirë lobre masina ullës, a je mirë ti? Po, një te zak e konë katon që shto me qëta një mirë lobë. Me qësi? Me kobullës. E në gjajshme është, kjo është për ullë, ajo është tjetër, o, trullana. Bire dhe atë ngrinë qina tje. Qka i ngrina? Jo, qaj ngrinë, po qaj qënë. Aha. Tona? A, që kjo është, shef? Qaja, bre, qaja, djetë kalëzova, djetë që e qunë kjerën që e më rëngurëmët. Rëvuj, shef, se përqaj edhe ty. Po, ku, hadë qënë për masë mëra tje gurëtët kemi janë rëngurëmët që pëmë rrasë është të. Ku me është ti, Josef? Na o s'poshtene! Të rrët e mërënë, qëtë, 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 qëtë të ku më kallëzhu e kohatë hekrin qëtë. Huk, ku që sa që paska në rrullin këtë që dy vjetë? Po, shef, s'paska hekrave shë rrëtat. Po, në rrëja gurë dhe se më plase. Po, ku i ka, shef? Bema në të frizin lesë janë rëjë vetë! Ku shkaj marë vlo, ku metë? Gafur! Shefa, që kam antifriz? Që kam antifriz, a? Kjo është asë lëndë që shtohet me ujë, shka pije një gotë e këfillë. Ullë është ata, ullë, e, antifrizi kamrana është.
Kurse ja paska dhru kështë kretit. Fabrikisht e paska. Gafur! Që e shef antifrizi? Që t'ja? Antifrizi? A, që ka antifriz? Fabre. Ka pe cito? Cito a peshe? Po, shëm, ka përë, këtu jam, qërëm, që shëtë? Në resto edhe bima një tri. Tre copa me t'i prua? Tri. U jo tri, një, po tre. Plastik atë jenë ku ti. A, tre se ti tha tri, në thash tri copa. U, tri, të, ri. Unë thash edhe ëja, të shënë ti theksaj këtu. Gutës e më orë, a kia huër me bënë. U me di kërë ka pru njëri kjerë, në duf mja kryti tashna. Këtë këja pas kalon pa shëllë në shte, e, virë, alave telefon një shte, telefon. U zdi që shi ka dollë këtë cilë si. O që këtë tri, o shëf? Ha? O që këtë tri? Mo shumë rebre ma zbëve, të për ditë që këtëj, bra, që këtëja. Që kjo është? Shëqërë më rëzët njëherë që jatë që... Jo bre kë filteri i ullës është në të naftit e lipa. Naftit. Shkrumën atë. Dizel. Këna bo, gocë! Lema ta mshilin, këm qef. Lema vë shef. Ja, këna bo general, ko më shashtris hakija. Njetër e ullës? Jo, fërt. Haki? A i një minë e sinë. Që që shiti? A i minë. Që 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 që? A kja mujtë e? Jërë da ka dalë e pruna kjerën që përse du prom më bo general. Prom? Pa. A kje? E që kjoj kujna është, Allah? Qa ti më përbohë kujna është? Kjo kjerë jam që përse du prom të më ta prom për më bo general, nga ndru me ullë, me kërkita, me gotën, me filterat të ujtë, me filterat nasit. Qysh bre? Ojle, këtë nga ndru kështu general me bo. Po a kje? E që kjo sështë i vëtja? Qa ti më I kujnë muti a këtash, që e bënëm general? Jo është të tjo shta. Ha? Jam jo burë. Jo ti? Po shelë këtë. Monal pa benzin që të është kova të ina mi mordë dhe benzin. Së mujta për lenkë nuk përqysh. Shqysh bërlo e lenkë kjerën këtë para fonterisë edhe plus qelë qatë të bërlo, qelë qatë të. Kjo pa benzin se jetë, që pa vinë qelë qatë me vete. Shko lidhe pëse kalon. Po qysh shko lidhe, a kjo në kumbo general këton vë Antonin. 300 euro i kumë shtin të. Nësë kamë ta unë asicien, me nxebona një erë për benzin. Uuuu! Qysh uuuu! E këm një ideshef. Qëar i ti? Leti nërojnë këta dë kjerët, edhe njëjt i vjen, njëjt ku kanë edhe në gjyra dhe kjerët. Êshtë gjokët e gara, t'i jora dhe lorinë. Shëq, e kam një propozim dhe se e këna po general, t'i pa thu pare s'kam mjë dhe unë. Ju valoha. Haki. Apo hem nërim me këto... Fart e këna nërisë, ja këna bëhë general, fart duhet fëj mirish, kjo është papore benzinë, s'kishë këtë jali me bli. Një pjenë ja 200 euro me rektosi shumë më i mirë se i jëti. Që do brena ta? Pa dhu që është i mirë, a? A shra zëti, po. Një pjenë ja 200 euro në vend të nërëm, me rektoti, këtë të mërë këto. A hanë forën këmë më dhonë? Që është jamë nëse këtë benzinë, s'kishë me bli të janive një euro, ta me nëzi bona për benzinë, pa ne? Se për i vje kesh me tona, po hini në nërrim. O, në kjerën e mire këtë botë, dhe dhe pare me me dhe onë.
Haki do fore po thet. So fore me dhe ti? O, në një 200 euro me dhon, i në rrujna. Në rrëtu zbona? Ju, Allah si qenë. Poj një pash. Që edhe benzini po t'alo? Që të sta benzin sa me dhe e sina? U kry. Gafur! Që t'ja benzinin ti tjetë? Këtina? Zot, të dëvarof, që vetë shirë një të papu. Që t'ja benzinin? Kjo rinë që një pas dhe e së. Që t'ja e pëllë e dhe pas dhe e së. Po bujnë. A jem dhegur, dhegur. Që t'na se pa tonë një të tjetë. A jem dhegur. Në e rrë. Ja pa pëshojrin që. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Po mirë se bëra valla, po më nxjerr pak të losh, po. Jo, po vallohi se na bëra unë këtë rol. Ja, mos tani se vallohi gocë. Ka dash mirë. Je, faleminderit. Je, po mirë po. Po, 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 cite, cite. Pati pa kujtu pazor me. Ku? Edhe si kjo mboni vakia. Ju, vesh, ti vjen vlek angurë, ta. What? O, treja janë gjithë në pasha zotin. Pasha zotin duke të papos horin. Gjithë horin ma shemu. Amortizerat e fort, guri. Hajde ka fërkni, hajde. Hajde. Njështë e ditën e mirë. Hajde ditën e mirë, hake, falimderit shumë. Hajde falimderit shumë. Me nabohë Allah, lasht të pak atin të loshe, po... Ta thëjmë. Hajde. E, mërë shef. E, mërë shef, mërë shef. A e po? Qa e po? Nëzirë api si të ote. Ta bonë andrimin, ata mirë, na mirë, ajtë njetëri mirë. Jo, pasha zote, ku me lu si e trullanve sport në këtë zirë, ha? A, ta o lëshë këtë ta. A e murë ato, kjo e murë këto dhe sa ora. Valo, oj ka për për të rëmë. Ki më bo, qëre, ti ki më bo një farë, një farë multi nga. Qyshë nëzirë? Se shep? Ti mirë e murë këto, a e murë këto, ku e 300 euro që i shtinëm në këtë kjerën kënjena? Po që farë të zirën e bre? Ku e forët? Ku e sanë që i shtinëm? Minus në rrug e ki, veç më të kalëzaj. E sa ta shef jam minus? Në rrug e zyë që i e minus. E bukën shef? Bukën unë e pakujtë, këmë kalëzuri si në e mësë vetër bukë. Allah, po, po, ku? A, që po vi për 2 minuta e mati, më shprek kurzi se po kolla i sen. Që e irra, minja? Gafur, po shkaj se një me t'i kam vjetë që t'i një favijet, nuk uve. Petë që ka prekje ti vetë ati. Gafur! Ku hamomi po i adresit dalë, unë e dalë edhe këtë ikon. Gafur! O, Gafur! O! Që e dhe të vodë? Qa që një erë beshe Filipis, së më pijoj, alo. Vë dresh që një erë ti hëllë të apunove në isena, këna i kush? O, 5 vetë i ku postë. 5? Hë, prit e Gafur, bre. Qka përnu ta që avivita? Dhe i frenën gumat, një veti ko furra, një i kodrët i veti, alon i kire, edhe i peshtë, vishëm pa e lodhë. Ko ka fërë? A më shef atën me dytë porve, ja mora ka 50 cent një fri gumat. Se jenë mësua ta, gjithë pesh fri. Po, o ka fërë? Po një qinë herë për të këmë bon për që si farë parashutista që ka përcej më shumë kalëzëm, lo. Kur për nëjsh diska 100 euro për pijit kalëzëm. Që si farë bëti hafëzish, ko, sa të dush, më shumë kalëzëm, kur për ta, si ju këmë 50 kërë qëmë.
Ta, aty në si kam fri gumat, jam ke marrë parët ka 50 centa? Po. Mirë jam ke bo. Mirë jam ke bo se na kanë tesh të i fri gumat pa pare. Ja, s'ka pa pare, mo. Nja, a mi një evrat? Ja, si kam. Ku që si kam, a jam ke marrë ka 50 cent? Një erë edhe 20 cent të mija të blejta një bërek me miqë. Edhe e hongër? E hongër. E hongër kry ta, ti jora bile olemin si ti marrëve të hongër. Kur hojër i s'ta pashë? Të hongër është e bukë, së të heqë. E përrejkën të kojti, për? Po është. Që dilu për kanale, li ato njërë, si më ke tesh me ato njërë. E së përnujmë një shka. Ule me, ule përshë pak se këtë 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 të të bëllat me mishteri. 50 i këm po. Po dhe po 5, 5 i kiti, vëllaj, ty zinë 5. Nale për që të iqëm që rëve me ta, nale! O, nale? Jo, së nale, qëta është, pa? Shef, me dhejtëve di shka ve shef? Shka vre ka përë, shka pa vetë? Këm do është me dhejtë që 2-3 herë për po harraj. Më shumë thuj që jetë vetë për rrugë. Jo, be, jo, be, shka, bo. Shka të? Po më vesin që kjo fjolla mekanikë. Qka është kjo mekanik? Mekanik? Po. E s'pe dit dja? Jo, s'kom një në shefën e. Po shumë ka laj e vre me dit? Edhe ti për të thonjë gjështë. Po mu më thonjë mekanik, mu ma kallon mekanik e mnin. Edhe mu për më thonjë? Po dhe ty të thonjë se për përnën të one. E s'ka kjo? Qysh qka është? Ka për të kujtuar kërë orë në pëllim që të kom thonjë mekanik dhe për në tërë. Po. Nuk është hera parë që për mikun, mu e gjështit për në tërë që për mikun. Edhe kër vishim mishteria që i mësu mi posë ata pëntërë, që të më vëzhi ku i ki pëntërë, unë e të jo thonë non-stop, mekanik, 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 me temni mekanik. Mekanik pëntërë. Me ndonë rrëke, mekanik. Pa, mekanik përbërë, dhe me honë, fjolla mekanik, rrëdhjelë nga tri fjollë shqipe, mekanik, mekanik. Kajti di në fishe. Po normal që i di. Fjolla pilata, di qka do me thonë? Ka përë, kja për të dëgë në në ty këtë... Po të e pashe këtë i di. Vete besim ditë në oksigen të kalë zënë. Po të ku di më në kënë karja dhe e fjallë pilat. Pilat, a di shef? Qaj bje pilat? Nga. Unë ku një gjalli vogël të pi qaj. Po? E të pi qaj e ka dira qaj, shpravë, ka ndirë. Po, po. E ta ka ko baj bobave ta ka rrej, mirë. A djoni? Po? Edhe i ka thonë, qëta është përvim shef, shëki që atë. I ka thonën, që t'ja dhe një qaj i gruzve qoj në dytë. Që e dhe gjithan, pa e mytë s'ku me lona. Po? A i djoni, tu pi qaj, tu pi qaj, tu i pi kilat atë në gutë qoj, tu pi qaj me latë, edhe ka me pilat, i ka pilat e vetë. Nime? Po, shef. Juuu, prit të nga përë, prit të mundallë të vene për filozofini. Qa ki të kryjnë shkollën e mesmet, ja, fakulteta, qa ke kryjti? Unë jam magjistër i filozofis. Nime, jam pa vrejë e zhvëllohi. Që që për tamë? Në mirë se për tamë. Vesh të ka pruhe bagjanohë ku jenë që të. Se të 2 minuta me mu s'kishe nejtë. Shëqër që s'ka s'kashu, nëjë vlohë jemi se më të kështë flëturu për këtujtë. Po ma si bagjanohë kë E ti e ke vërrit që unë kam respekt për Bazanokun, me qëllimi e ka po hajgore me mua qëka? Jo, ma shë. Shumë më në shkafshi, haletë të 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 quë. Qu! A përshkojmë? A jetë, a këllëshu? A, po. Ju kisha lut të gjithë shikuzve tonë me në bo kanalin të nëzirëtor me bo kësishne që gjithë me ka fërë? Subscribe! Qasi, me bo kanalin të nëzirëtor subscribe gjithmonë do tjetë në kanalin të nëzirëtor Gafurri, për çka të keni nevoj, dhe më thonë edhe një herë në aboni
Qa si që tha Gafuri, kanalin të zërtare aja kucja që është aty, ju falënderit shumë. Amir.